Po aq unike dhe prekse ishte edhe historia e radhës, ajo e familjes Nosi nga Elbasani. Nëpërmjet përmbledhjes së një dokumentari të shfaqur për herë të parë nga një televizion izraelit, të pranishmit u njohën me faktin e guximshëm të fëmijëve të Grigor Nosit, Vasil, Steliano dhe Adelina Nosit gjatë vitit 1944, teksa strehuan dhe morën në mbrojtje një tjetër hebre nga Jugosllavia, Mark Menahem. Rasti i Vasil Nosit, që përdor autoritetin e tij ndaj kolonelit gjerman që sapo e kishte arrestuar Markun, i ka përcen të gjitha kufijtë e imagjinatës. Vasili i shkon ati kolonelit. I thot, shiko, tha, keni marrë në burg filanin. Po, tha, e ka marrë Hansi, ishte togeri Gestapos, Hansi. A i do pushkatohet, tha. Pse? A i ka vrarat togerin Gjerman. Dëgjoj këtu, i tha Vasil. Po e vratate, më vritni edhe mua. Ose unë duhet marrë me fëmijë e me të gjitha e të zhdukem nga Elbasani edhe nga Shqipëria. Se unë atë njeri e kam marrë në Besë. Edhe nuk e ha do ta turpin këtu të rri, që në shtëpinë teme të vritet ai. Mirë po pas luftës, familja adhetare Nosi, me në kryelefin dhe djemtë e vëllait të tij Grigorit, u vu në qendër të përndjekjes nga regjimi komunist. Për rolin e tij në fshehjen e Lefnosit, Mark Menahem arrestohet dhe del përpara gjyqit për t'u dënuar sipas kërkesës së prokurorit me 1 vit burg. Në fjalën e saj, Elsa Nosi, Besa e Steliano Nosit, shpjegon se si Mark Menahem ka arsyetuar para gjyqit vendimin për të ndihmuar Lefnosin. I couldn't refuse to help a friend who had saved my life from the Nazis, because if people would behave in such a way where a friend had done good to you but you return it with bad, humanity would become a jungle with wild beasts. Because Mr. Menahem made the statement in court, his sentence was increased to 4 years in prison, and he was not able to leave Albania until 45 years later. Në fjalën e tij, babai i Elsës, Rudi Nosi, djali i Steliano Nosit, theksoi rëndësinë e besës mes shqiptarëve, jo thjesht në kuadrin zakonor, por si një ligj i pashkruar që qëndron në thelbin e qenies njerëzore. The code of honor of Besa is found inside every human who can decide between good and evil and represent the very essence of humanity. Programin e mbrëmjes e plotsoi edhe një përmbledhje 10 minutëshe e dokumentarit me titull He Wants to Forget, I Want to Remember, që rrëfen historinë tragjike të adishve nga Maqedonia, si dhe shpëtimin e një bërthame të vogël të tyre dhe pikërisht atyre që arritën të arratiseshin për në Shqipëri. Urната, значи, от пепелот од коските на македонските евреи кои што беа депортирани во логорот Сребринка во Полска. Në kontrast të fortë me realitetin shqiptar, në dokumentar zbulohet tragjedia e 7.000 ebrejve të kampit të Shkupit që u shfarosën në kampin e përqendrimit në Treblinka të Polonisë. Mëtej zoti Lolja dhe zonja Helt paraqiten secili nga 10 foto kuptimplote të koleksioneve të tyre. Lolja për të ilustruar gjestin madhështor shqiptar, ndërsa Helt për të ilustruar tregimin e saj mbi udhëtimin nëpër Shqipëri. Në fund, organizatorja zbuloi për herë të parë në publik disa foto të parëve të saj, 2 gjyshërve nga ana e babait, që të dy të shfarosur në Auschwitz. I have no connection to the Albanian community. Right? Right. So why did I do this? Here's why. This is my grandmother. Her name is Veronika Held, and she was exterminated at Auschwitz in 1944. Next. This is my grandfather, Paul Held, and he was exterminated at Auschwitz in 1944. My grandparents ran a razor blade factory and a printing press in Oradea, Transylvania, then Hungary, and now Romania. It was a buoyant city with an awful lot of Jews. It still has 2 synagogues today. And at the end of World War II, 1 family of 4 came back. My dad told me that they danced and sang for 3 days straight. 1 family. I'm bringing you back to the picture of my grandmother for a reason. I bear her name.
And in Jewish tradition, that means that the person's soul lives inside you. I have always felt that I carry my grandmother's spirit and that she guides me, and I believe that she was the main motivating force in pushing me forward today. So what I would like to do now is a twofold dedication. Number one, to Albania. In my opinion, the little country that could and the little country that did. Little in geography, little in population, big in heart, big in spirit, big in Besa, big in tolerance, big in kindness. For saving 3,186 Jews. I also must in this dual dedication, speak to the martyrs. As you know, between 1933 and 1945, there were up to 17 million martyrs. So I want to dedicate today's presentation to the 6 million Jewish martyrs and all of the other martyrs as well. It is my great pleasure to say thank you to Vera Held for recognizing the Albanian support for the Jewish people during the Holocaust. I present to you these flowers with sincere gratitude and appreciation for your hard work. Pas falenderimit të Tea Agjillarit, në skenë ngjit Lenka Lichtenberg, vajza e vetme e një të mbijetuarit të Holokaustit, e cila i përshëndeti të pranishmin me këngën në gjuhën jidish Rruga e Shpresës. Zognit kejmol as du geesten letzten Weg, as himlen pleine verstellen noch ihr Tag. Skummen wird nach unser Haus gewinkelt schon, sind erbeugt und unser Tod wir seinen Lohn. Skummen wird nach unser Haus gewinkelt schon, sind erbeugt und unser Tod wir seinen Lohn. Në përfundim të veprimtarisë, të pranishmit dhe në mënyrë të veçantë organizatoren, i përshëndeti Pal Di Lulio, drejtori Columbus Center, një nga sponsorët e mbrëmjes. Grazie, Vera. Buonasera a tutti. Yes, I'm one of those persons who had to hear Vera occasionally, sometimes complain. But I also want to say thank you because you were a catalyst that brought us all together and share your stories, our stories. We have you Canadians sharing story with older Canadians, and we're happy that here at the Charities Columbus Center, we're kind of the in-between Canadians that somehow we could be a bridge to each other. So, grazie molto, and I'd like to call on the stage here so you can see them and perhaps share some more stories with them, some of the people who presented here tonight. So come on up and please, it's the hall is here, it's not going away, stay as long as you want, and meet and talk to Andy, Victor Battino, Admir Salilari, Elsa and Rudolf Nozi. How about Charlotte Tessis, Mrs. Tessis here, Zaimir Lola and Loretta Veliaris, Ilir Lena, and of course Vera. Please stick around. Buonasera and ciao long to tutti. Seinen Tod, mir seinen Lohn.